Dim, ka shtron sepse zgjedhët. Dakor, më mundesh të qëndrote me një shkak. Kishim me Enverogjën 50 vjet dhe u rrëzur në të njëjtë. Gjithçka pa më kufi aty në institutës dhe zgjedhjet tjera të tjera. Ska instrumente. Kryeministri nuk është fajtor. Qëndrote me një shkak. Ndarjes kufirit në mënyrë të tillë. Dhe sa presidenti, pse tha, "Ore, ju po digjeni përmendi edhe Reichstagun." Edhe tha, "Hajde ta shtymë 13 tetor, duhet që ka një shkelje e rëndë kushtetuese." Un jam lojalist dhe po them, nëse gjykata kushtetuese do të shprehet që presidenti i Republikës nuk ka shkelur asnjë dispozit, un, paktën un, do them, vendim gjykatës kushtetuese i pakontestueshëm. Un mund të kem brenda vetes konsideratë mia, ama vendimi gjykatës kushtetuese nuk diskutohet më. Por ne sot nuk e kemi këtë vendim. Deri në atë moment ne kemi drejt, kemi një opinion vetë. Që kushtetuesia është 9-9 që mund dali 5-4, ëh? Po e kur nuk do po. Dakor, dakor. Nuk ta kam këtu fjalë. Ama po kemi një raport të Odirit të një arbitri apo jo? Se të gjitha janë palët ato të tjerë. Ç'e thot? Mirë që rakujtove Odirin se harru. Me dy gjëra të vogla. E vetmi institucion i autorizuar për dekretet e presidentit është gjykata kushtetuese. Kjo nuk është zbatuar fare. Shiko, pra, të mbaroj. Vim te në uniteti. Prapë te uniteti jemi. Iku kjo. Arbitër i zgjedhjeve shqiptare 29 vjeçare. Do të thënë ti ke bën zgjedhjet me pa dekret. E kupton? Zgjedhje jo kushtetuese. Ti ke zgjedhje jo kushtetuese sot sipas Odirit. Po apo jo? Më vjen mirë, çfarë? Zgjedhje jo kushtetuese, jo sipas Odirit. Më fal. Po apo jo? Më fal, ku e ke lexuar? Ja ta lexoj. Pa ma lexoj. Ja se e di ajo ta thosh. Okej, po ma lexoj. Që ka thënë raporti Odirit. Shiko, harë. Raporti Odirit se nuk e di ti këtë. Pa vallakatu. Shiko, pa vallakatu. Më shumë se kaq. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Shumë mirë. Të mbaroj. Të mbaroj tjetra. Pa, jo, jo, Arion. Atmosfera e Arion. Më fal. A mund ma lexosh ku ka thënë që zgjedhjet janë jo kushtetuese? Jo, jo, këtë ta thash. Shumë. Arion. Jo, jo, ti the këtë e ka thënë se bëj Odirit. Ta përsëri kthehet, ta përsëri edhe një. Bjem një mendje, Arion, bjem një mendje. Raporti ose bëj Odirit, është raport shumë i rëndë. Arbitri, sepse dhe ajo, po këtu ne bëjmë debat deri 11 tetor. Është kurse në para dy ditë më të vim 11 tetor, ne na ishte të drejta që deri sa vim 11 tetor të debatojmë. Ti ke shkrirë rënd presidenti që sa me opinionin, pyeti zoti Balla, pyeti zoti Balla, ke një opinion timas apo nuk po them. Për këtë më. Ore ari. Ore atë, atë që duhet të shkoj. Po fal ti pse theçi nuk ka shkelur? Ka ardhur akoma. Po fal ti pse theçi nuk ka shkelur? Ti nuk u shkelira? A ke pasur të tani? Prezidenti 11 tetor. Sa kemi lutem tani. Prezidenti 11 tetor. Në favor, un kam në favor ose be Odirin. Cilin më thon ose be Odir raporti një arbitri të pamësh. Kur çe thon? Spekulo me ose bëjë Odirin, mos spekulo, sepse unë po them, raporti ose bëjë Odirit është shumë i rëndë. Po le më shumë i rëndë se më thua që fare. Unë po them frazë. Ore Arion. Unë po them Arion, të lutem, Arion, Arion. Mos e Arion, mos më lexo, të lutem, mos më lexo parazi. Edhe një herë që nuk e lexuar. Më thuaj pak, më ti që e ke lexuar, më thuaj pak. Ku thot raporti Odirit që zgjedhjet janë jo kushtetuese? Raporti ose BE Odirit thot. Raporti Odirit që presidenti nuk ishte drejt për datën, por vetë thot. Ore, nuk është ose BE Odirit që merret me presidentin e Republikës, më hapi lutem. Po unë po them, unë opinioni Venecias etj., duke qenë një opinion relevanti, kualifikuar, etjer, etjer, ne du të marim gjithë konsiderat, dhe unë besoj, Se ju tha, të lutëm, se ju tha që raport shumë i rëndë, pa tjetër. Kush është pjesa më e rëndë sipas jush? Për vetëm mos botimi datës 13. A është e rëndë vendimi i kolegjit zgjedhor? Dhe a është rëndë, a është i rëndë paragrafi që kolegji zgjedhor është para faktit të vetit, para presionit të vetit. Çfarë është kjo frazë? Një frazë më e rëndë raportit Odirit për mua sipas jush. Shoqë njerëzit nuk u vendosën dot në pozitën për zgjedhje. Nuk u la siguria jo absolutisht. Dhe kjo është më e rëndë gjithë. Tjetra nuk ka vlerë. Absolutisht është argumenti bazë i Ilir Meta, i tha dhe komision edhe për Venecën që ju mohua e drejta njerëzve. O papi, pra, okay, kemi faj në opozitë dhe majoranca që ka fajet kryesore, sa ajo duhet të marrë situatë. Është debat. Po ku si presidenti që bëjmë ne, është debat pa objekt. Pse? Sepse ne bëjmë në një mendje që 30 qershori ishte një objekti është shkarkimi i presidentit pra. Në rregull pra, po un po të them të gjë, që sa i përket shfuqizimit etj. Dhe dekretimit, un them që janë shkelje, po nuk janë shkelje të rënda. Un shkelje të Po le pra se presidentit. Po pra, shfuqizimi. Ai do ta bëjë misionin te uniteti e burë, kupton atje ka te uniteti un prandaj. Shumë mirë, unë e di se disa ketë unë. Unë e di që unë e di po ke pas siguri ligjore, jo aty do bën pështytje, ke pas siguri ligjore. Unë e di që ti je në drejtë punën tënde. Pas siguri ligjore, mo.
Ke pasiguri ligjore në raport, se po them. Kurse ti ke kaluar te uniteti, e kupton? Orion, pse ngatron o dirin e presidentin mosh zotëri dashur? O tiri ka dhe një konsiderat. Ta themon, Orion është njëri i perfekcionit. Pra kërkon një president që tjetë në perfekcion përvajsus i unitetit kombëtar. Ose be o diri, ka dhe një material, një opinion shumë të rëndë, e tjerë e tjerë. Jo, aty prek ka, e me çështën e dekretit. Jemi duke folur për një gjë krejt tjetër. Jemi duke folur. Po mirë, o Arjan, bëj një pyetje tani. Po bëra pra. Po e kupton. Tani un po them të gjë që çështja për të cilin un them që presidenti i Republikës nuk mund të jetë aty, është vetëm në 86, sepse e ndërtoi pak në terma, e projektoi pak në terma afatmesëm. Sikur presidenti i Republikës. E ke pak romantike këtë, ëh? Sepse është romantike. Po, e ke pak romantike, sepse ai mund zgjidhet, mund mos jetë uniteti kom i popullit, por mund por nuk duhet të keni kushtetutën. Un kam një pyetje për ty. Un kam një pyetje tjetër për raportet në ta. Një president që ndërhyn dhe thot, i thot kryeministrit, Daloshën dhe Vasjarin nuk i du ministra se kam arsyet e mia dhe se s'm pëlqej. Kjo, si drejtues e misionit ata mbaroj? Po. Ti do dalësh te hallet e varfëria te 100.000 nxënësit, po më shënim let për këtë punë. Ta mbaroj? Lutem. Po. Atëherë, dhe ndoshta të përgjigjeni dhe ju. Ti përgjigjeni një herë, se është e rëndë shumë. Presidenti i Republikës duhet patjetër që të dekretojë ministrin vetëm në raste kur kërcënohet siguria kombëtare, ka informacione të tjera. Në qoftë se këto ekzistojnë për ministër, presidenti është në drejtën e tij, kushtetuese, jo presidenti i Republikës thjesht duhet ta dekretojë për ministrin. Pra, për këto të dyja, ka shkarkohet apo jo presidenti i Republikës? Ka shkelur apo jo kushtetuese? Ka një dorë një komision e ndihmor, jo me Ulsimanën besoj, për këtë punë e ministrave. Po me kë? Po mbase një komision i ri pastaj, pse nuk dekretohej ministrat? Ma, unë po pyes nëse është çështje, janë çështje që janë debatuara nga dhjetori i vjetër. Shkelje kushtetutës, po jo erën. Po tani kur ai nuk deklaron certifikata dhe haron që të bëj ato dorëheqjet e veta që i takojnë, si ta bësh ministër atë? Tjetër është ministri rënd, rendi ai general. Tani tjetër ai kujdes, apo thjesht hajde i di gas. Jo, jo, dakord. Kaq duhet i ministri. Unë po të pyes, unë ka unë kam pyetje problematike. Unë kam pyetje që ai dha argumente. Seri përgjigje. Republikës duhet të dekretojë ministrat pik. Është tagër ekskluziv i kryeministit. Prandaj thashë që është ka një shkak mallor, thashë lidhet me rendin, sigurinë publike, informacionet apo atëre po presidenti i Republikës thotë jo, po duhet të bëj qarta shkaqet sepse informacion. Që... Por në qoftë se nuk ekziston presidenti duhet ta dekretojë. Prandaj thashë që ky vend në nisjen e misionit ka një president të mirë dhe mbase nga më të mirë që ka pas ndonjëherë dhe do e shohim, do flitet mbase do bëjnë analizë më vonë sepse shoh një president ndryshe. Shoh një president shumë aktiv, një president që e njeh shumë mirë parlamentin, ekzekutivin dhe këto vite po përjeton edhe pozicionin e presidentit. Unë jam absolutisht i bindur që deri 2022 është presidenti i Shqipërisë. Duket që edhe i pëlqen si punë. Për mua Ilir Meta e ka nisur punën e presidentit që në 2013 me mënyrën se si ka menaxhuar parlamentin. 2013. Aty keni drejt po. 2017. Unë mendoj që ka qenë pra para ardhes Gramoz Ruçit një kryetar dinjitos parlamentit. Dinjitos. Po. Tani president? Se opozita, pozita, qeverisja, që si di emrat akoma ministrave, e ka quar vëndin në situatë kaq të rëndë, besoj që presidenti është i fundit që duhet ketë faj, edhe pse ka fajet e veta, sepse në perfekcion tani mund kesh edhe gabime, mund ketë bërë dhe i. Jo, qeverisjen e ka partia socialiste, si gjykohet me gjithë edhe me politikanët, me një datë zgjedhësh edhe me votime. Okay, shkojmë publicitet e rikthehemi në pjesën e tretë fjalë e fundit për të bërë një parashikim të bogë nga gjithë ftuarët, shkarkohet apo jo Ilir Meta, sot nesër apo pas nesër. Rikthehemi pas pak.